Duke nisur nga muaj janar, personat që përfitojnë pension familjar apo atë të invalidit të punës, me pensionin do të tërheqin dhe një bonus prej 5.000 lekësh që vjen si shpërblim për festat e fundvitit nga qeveria shqiptare. Specialisti Riza Hashimi shpjegon se në ndryshim nga bonuset e tjera, ky bonus ka afat për tërheqjen e tij deri në një vit. Gjatë gjithë vitit 2024, të gjithë pensionistët që nuk kanë mundësi ta tërheqin në kësaj mujor të muajit janar, kanë mundësi që ta tërheqin atë deri në 31 ditor të vitit 2024. Drejtoria Rajonale e Sigurimit Shoqëror ka marrë të gjitha masat dhe ka gjeneruar bonusin për gjithë pensionet e invaliditetit, të lidhura deri në datën 31 ditor 2023, dhe të gjitha pensionet të familjare. Këtë bonus e përfitojnë edhe pensionet të cilët janë në përpunim, por kanë ditën e lindjes së drejtës deri më 31 dhjetor të vitit 2023. Pensionin e invaliditetit e përfitojnë 6.463 persona, ndërsa atë familjar 3.338 persona, të cilët përfitojnë edhe këtë bonus. Në fund vit, një bonus prej 5.000 lekësh e përfituan edhe të gjithë pensionistët, ku në qarkun Korçë numërohen mbi 65.000 të tillë, si shpërblim për fund vit.